Qoftë se ke Stenaldon për të pështu, ndro bateritë, shpejt. Mali. Mali. Ço Mali. Qoftë se ke Stenaldon për të pështu në nominim kontra Mateos. Hajde nga bomba. Bomba po nxjerr Stenaldon me 95% del Stenaldo, me 5% del Mateo. Kjo është e rëndësishme. Qa do bëjnë shoku për shokun, si do e nxjerrin. Kjo është e keqe, a? Jepi këtu, jepi këtu fratello, uli këtu shpejt. Kjo është Shpejt e shpejt me lezet. Kjo që është Mos fol edhe vej mikrofonin. A argju që? Shpejt, shpejt. Shpejt. Shpejt se ke Mateon. Shpejt, shpejt, shpejt. Okej, bateritë. Ke Mateon. Mateon ose Ronaldo, nuk e di, cil ke. Të vjen bateritë mi ndërroj. Jepi, jepi shpejt, shpejt, shpejt. Rogji. Jepi, shpejt. Ka dolë, ka dolë që të. Jepi shpejt. A do e pështosh? Si do e pështosh? Që të. Do me ja fut? A shef se ja fute Ronaldos? Ka dolë. E nxore nga shtëpia para tejet. A shef çabane, je në lojtarët më të zgjuar që kam pa ndonjëherë. Ke 4 javë që më ke hik nga shënjestra. Bateri tjetër. Jepe, hiqe, hiqe, hiqe mor, hiqe. Unë i marr vetë aty. Shpejt, hiqe, ja, hiqe, hiqe. Unë du mi zgjedh, Shpejt. kam qef mi zgjedh vetë. Ke kundra Mateos, kaq. Kundra Mateos. Zgjedh vetë. Ja, si i vjen i natë Brikenes. S'kam qa me i ba Brikenesën, qa kam me i ba? Qa kam me i ba Brikenesën, eh? Okej. Qa kam me i ba Brikenesën? S'kam qa me i ba Brikenesën. Edhe kokleshi im i dashtun këtu, këtu janë vjetrat, faleminderit zotëri, thank you sir. Edhe paç fat në nominimin. Ej, kush është?